Gogullin nga asociacioni ka kriju vet levizja vet vendosje. Mas po ja ka dhon jamun që se ka dhe ju ka shmong amnit kushtetus të asociacioni. Cili tema dhe keni fjall? Amnit kushtetus të asociacionit është, blevim, ki mendjen, asociacioni i komunave me shumit serbe në Kosovë. Që kjo është amnit kushtetus dhe, e dyta, nuk buron nga juridikcioni kushtet, ose konstitucioni Serbis, kushtetuta Serbis, po buron nga kushtetuta Kosovës. Dhe me që buron nga kushtetuta Kosovës, si pas ma vërshet 2013, e cila, as njëherë s'ka shkun gjukat kushtetuse, do t'ishte lullet drit. Dhe tash, ato konjunktura atëherë që e kanë shmong, ose ju në friksu, ose një merë ju ka dorë gogol, tash e lypin që ato. Dhe që aty kanë mukthi. Sepse, pajtuam me këto që e thafatoni që është nisë me mirë, sepse non nuk po flitet, si kur pa, që 7 vjetë prej 2015 që 8 vjetë vetë vendurës që a që ka rukullisë kamiona ka kolë shejre, s'ka asociacion, por tash po flitet për statutin e ti, dhe me ku absolvut që është e asociacionit. Tash kemi fillu me materjen e saj mu marë. Do ma më marë me statutin. E me shka ka pos më marë, Alin? Më falve tash, më falve tash. Kur t'ja lem patotet e nëzeta, ti dush më marë ma t'gogol. Ndigjo, problemi është që statutit i shkrum nga ekipi... Ti peqe para aktit krym në premisën që 2013 jo, është fakti krym. Jo, gjallu ku vazhdo, sash, o shumë miru dhe kum përshendet këtu, i kum honë Albini që e ka refuzu, ka bo punën ma normalet. Jo, ti patër i kontradiktora, ka bo mirë tasha, ka bo kesh. Po ti asë ngruve që ka fulla unë, që s'po mërvesh, problemi është që, blerim. Jo, për mos mengu, si apë. Statuti është katastrofal, e tha Hasan Papa. Statuti i shkrum nga qaj ekip, në kryu me Daniela Vujicic, është fashist. Mirda, nuk është diskutabile. Ka dalbe tash. Motivin bra, po është diskutabil. Motivin është që në shkru 2013, e mrinu të tra statutit. Gjdo etnikum që e një vetën, jo komod, ose nuk ka patriotizm kushtetus me një vend, kërkesat i ka maksimale. Dhe kjo është shumë e logjikshme që sërbë i kanë kërkesat maksimale për fillim dialog. Edhe pola Kosovare, unis nga pozicioni s'ka o hitë. Po si kanë sërbët i ka Serbia, o Halil. E sërbët e Serbia, qka jo, që s'po t'kuptoj. Dy senet të ndryshme. Tash, pozicioni i Albin Kurti të rrëve... Këtë të shkretit që kanë mbet atje qytetarët tonë, si vetë kush, janë të manipuluar... Nuk është ashtu. Pa, so qashtu. Pa, jo qashtu është. Tash, pozicioni i qeverisë e Kosovës është kë. Prej nuk ka kurfar asociacioni, asë kësi, asë asë, pa asë ka asociacion, por, për kërkën Zoti Kurti e ka bua draft vizionin shëquna, i sa jam dërën edhe dokumenteve të njërtu në këtu ndërkomtarisht, emnat, i kryon do kompozita të reja, është kontributi mirë për gjuhën Shqipe, në këtë fush, thët draft vizionit. Draft vizionit ti është modeli kroat. Modeli kroat i këshillit të përbashket të komunave Vukovar, me titull në ko Vukovar, i cilin beshtetet në nërin 48, kushtetutës e Kroacis, për shoqata që jonoj e qëtë, nuk ka logik me negociu 15 vjetë për njoj e qëtë, o Zoti Gashi. Por kjo është një mekanizm kushtetus, autonomist, të cilin pola Kosovare në këmbim me pavarësin komptore e ka pranu. Por, e ka pranu fillimisht me Ahtisarin, në ndy, me ligjin bi pushtetin lokal, që ato autonomi egzistojnë, se sosh bau, kësosh gogol mo, tre autonomi egzistojnë me ligjin e pushtetit lokal. Që ato tre autonomi, si pas asuacionit, po dojnë mu bo internacionale, mund të komtarizu, si mburoj, që ti mus me mujtë mja ojek, që kjo është që kjo, por, me mend dhe tash, drafti i Vujqicit bjen, drafti vizioni i Albinit bjen, këthejmi në 2015-ën, dhe ju do këtë lullë të tonë vethut, dhe tha Albin Kurti ka me dollë para jush, para nesh, edhe me thonë, e shpetova, pa bo Republika Srpska, me nëgje e nëzorëm që do 2015-ës. Me dollë redaktime më falë, me do redaktimet vogla, sepse kur nuk thot që janë kundërshtim me kushtetutën, që tu keni kryu gogol, po thot nuk janë në përputhje të plot, nuk janë në përputhje të plot, e bim në përputhje të plot. Preqohem tani blerim, blerim, kundër përgjigje urdhro, blerim. Në 2015 nuk ka këtë. Mendoni që vjen situata kur Kurti,
pas gjithë një betije me një varforme, pas gjithë një sajese dele dhe thot e shpëtova,